Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, nëse jeni në një lidhje, një projekt i përbashkët me partnerin do ju ofroj edhe më tepër me njëri tjetrin. Do ndani edhe disa sekrete të së shkuarës me të. Beqarët duhet të bëjnë valizhet gati dhe të nisen në udhëtime sepse vetëm ashtu mund të gjejnë personin e duhur. Financat nuk do të jenë shumë të mira, kështu që mundoni që çdo shpenzim ta kryeni me më shumë maturi dhe për kujdes. Deni, vetëm Saturni do të ketë ndikim të drejtë për drejtë tek jeta juaj në qift gjatë kësaj dite. Do mizotëroj rregulli dhe emocionet e veçanta, beqarët do ndihen të lirë të bëjnë atë që do duan, dhe fatin kam për ta pasur gjithkohës në krah. Në planin financiar nuk do priten as pak probleme, megjithatë, nëse ju duhet të kryeni shpenzime të mëdha, mirë është të tregojeni vigjilent. Binjakët, jeta juaj në qift do të jetë përgjithësisht e kënaqshme, do të jeni të kuptueshëm me partnerin dhe mund të toleroni pak më tepër nga zakonisht. Beqarët do të bëjnë mirë të mos e ngatërrojnë në punën me dashurinë sepse mund të kenë probleme më vonë. Për financa më të mira duhet të kufizoni shpenzimet dhe të mos fiksoheni pas lojrave të fatit. Nëse i bëni këto, gjendja do jetë e qëndrueshme. Gaforia, përmirësimi i jetës tuaj në qift që ka filluar kohët e fundit do vazhdojë edhe gjatë kësaj dite. Mosmarrveshjet do të jenë pjesë e së shkuarës për ju. Për beqarët nuk do përkujdeset veçanërisht asnjë planet, kështu që duhet i marrin vetë në dorë frenat e jetës. Financiarisht do të jeni të favorizuar, përfitoni nga kjo për të përmbyllur disa çështje të rëndësishme. Luani, nëse nuk ndjeni më të njëjtat gjëra për partnerin tuaj, është mirë që të flisni hapur dhe sinqerisht me të. Gënjeshtrat thjesht do e lëndojnë edhe më tepër. Beqarët nuk do të jenë me fat në dashuri dhe nuk do të kenë njohje të reja që mund të ktheheni histori dashurie. Buxheti do të ketë goxha përmirësime dhe nuk do të keni asnjë gjë për çfarë të qajeni. Virgjëresha, sot do i bëni të gjitha përpjekjet e mundshme ju të dashuruarit që marrëdhënia në qift të jetë sa më e mirë. Do lodheni pak dhe mund të sakrifikoni, por do i arrini qëllimit. Beqarët nuk duhet të humbasin për asnjë moment optimizmin sepse në fund të ditës mund të ndodhin gjëra më të bukura. Buxheti nuk do të jetë i keq, megjithatë, para se të shpenzoni, bëni kujdes me llogaritë. Peshorja, ka rrezik që sot të keni disa debate dhe mosmarrveshje me partnerin tuaj. Në shumicën e kohës nuk do të ndjeheni as pak mirë. Beqarët do të jenë gati të bëjnë çdo lloj çmendurie vetëm që të mos mbeten vetëm. Hyet në fakt do të jenë në anën e tyre. Disa mund të fillojnë dhe thjesht aventura të këndshme. Për të riorganizuar financat duhet patjetër të flisni me specialistët. Akrepi, do të jeni gjatë gjithë kohës me nerva sot ju të dashuruarit dhe marrëdhënia me partnerin do të jetë mjaft delikate, kujdes me ato që do thoni sepse situata mund të marrë ta të tjetrën. Beqarët do të kenë një ditë të jashtëzakonshme, prandaj do ju duhet thjesht të shfrytëzojnë çdo moment. Për shpenzimet, ju do të jeni kampion të vërtet dhe gjendja do përkeqësohet. Shigjetari, klima ujore do të jetë shumë e favorshme sot për të gjithë ata që janë në një lidhje, do të keni një marrëdhënie të shkëlqyer me partnerin që do të adhurojnë që të gjithë. Beqarët nuk do të jenë me fat në dashuri dhe në disa momente mund të mbyllen dhe në vetvete. Financat do të jenë aq të mira sa që do arrini të kryeni dhe disa investime që më parë as nuk i kishit menduar. Bricapi, të gjithë ata që janë në një lidhje do të kalojnë një ditë fantastike sot dhe do përjetojnë emocionet e një pasnjëshme. Partneri do kujdeset edhe për detajet më të vogla. Beqarët gjithashtu do të jenë me shumë fat në dashuri dhe do fillojnë në lidhjen që kanë ndëruar. Me shpenzimet duhet të jeni sa më të matur dhe duhet të mendoni për të ardhmen. Po filluan tronditjet, nuk do dini nga t'jan bani më pas. Ujori, ditë e mbushur me kontradikte do të jetë kjo e sotmja për të dashuruarit, do të jeni të dy strikt dhe nuk do toleroni as për gjën më të vogël. Kjo në fakt është diçka e gabuar. Beqarët më në fund do i gjejnë dashurinë e madhe në të cilën do fillojnë një lidhje të qëndrueshme. Në planin financiar mundoni të mos ndërmeni shumë rreziqe sepse mund të keni probleme. Peshqit, nuk do e pëlqeni as pak qetësinë në jetën tuaj në qift gjatë kësaj dite, përkundrazi do preferoni dhe disa debate në vend të saj. Beqarët do të jenë gjatë gjithë kohës në humor dhe do ndjehen gati për të filluar edhe aventura kalimtare. Çdo gjë për ta do të jetë si një lojë. Financat mbajeni gjithë kohës nën kontroll, pasi në të kundërt keni për të pasur probleme serioze dhe afatgjata. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.